Investimi për rikonstruksion në një rriti të ujësillësit në Vithkuq ka sjell debatet e banorët e këtij fshati. Një pjesë e tyre e mirëpresin një investimin duke u shprehur se është një domosdoshmëri rikonstruksion i të gjithë linjës ujësillësit, e cila është e jetë amortizuar, ndërsa një pjesë tjetër nuk është dakord me projektin duke pretenduar se ky është investim sipërfaqësor dhe se nuk do të zgjidhë problemin e ujit të pishëm. Gjithashtu, disa prej banorëve thanë se nuk janë dakord me vendosjen e masave të ujit të pishëm, pasi ato mund të dëmtohen gjatë dimrit. Ndërsa bën të ditur gjithashtu se si pasojë e këtij investimi janë duke u dëmtuar kaldrëmet qindravjeçare në një prej lagjeve të fshatit ku pak javë më parë nisën punimet. Është më mosdoshëm, ne si fshat kemi gati 10 vjet që kërkojmë investimin, se është një kanalizim, tubacionet e para janë të amortizuara plotësisht, edhe bileat e aq popull si kishte, perspektiva solli këtë tjetër. Që tash do bëjnë ndërtime, hotele, ne do të japim dritaren apo do ta mbyllim. Kështu që është emergjente që duhet bëhet patjetër. Me ujin, uji s'ka nuk u vjen njerëzën në shpe. Është një ujësillë që amortizuar 99% metalik. Tash do bëhet, filluan punimet. Ka ca vrejte që u bën dhe në takim që duhet të merret aty kaptazhit, të zmadhohet që uji të jetë i bollëshëm të mendohet edhe për nesër se këtu mund të bëhen ndërtime. Për hotele, për gjitha. Edhe sa shi domosdoshëm profesor një se publiku edhe fshati nuk është bërë, nuk është vend dieni për të investim. 100 vjetë projekti ka, të kam pritur sa kaldoj që janë disa kaldreme që janë 200 vjeçar, edhe të lagja ndë është bërë. Edhe se ka marrë përsi për projektin deri në fund, në ka marrë të pjesëshëm. Që do të të përsërim neve njëta gjembetet, duan të vend saate, por me saate këtu në dimër qajen. Uj vjen jo i mirë që pi populli këtu. Është një gjendje të rrit, shkojmë bakti jam bita. Pjesa me madhe e fshatit do që të mbaj vet ujnë, të mos kalojnë në privati. Se jemi dakord, shumica si që jemi mbledur një, sa unë pensionist jam. Kështu që këtu ajo e që merë korqa, që është bërë nga italanë të para një 70 vjetës, ajo e sikur është bërë sot. Po me ata vetëm një pakic fare marrin ujë. Aktualisht në fshatin Vithkuq, punimet për rikonstruksionin e ujësillësit janë ndërprerë, ndërsa autoritetet lokale janë në bisedime me banorët, të cilët nuk e lejojnë vazhdimin e punimeve.